Lëkundje të forta tërmeti ndihen në Shqipëri, edhe në disa qytete të tjera të vendit, ja ku ishte epiqendra. Lëkundje tërmeti janë ndjerë pak më parë në vendin tonë. Si pas MSC, tërmeti ishte me madhësi 4.8. Epiqendra e tërmetit raportohet të jetë qyteti Lezhës. Mësohet se lëkundjet janë ndjerë në Lezhë, Fushë-Krujë, Durrës, Shkodër dhe Tiranë. Thellësia e tërmetit ka qenë 10 km dhe deri më tani nuk raportohen dëme materiale.